Më mirë ashtu i vetmuar u ndje, më mirë kur ke ardhur në studio, ke bërë debat 2 orë me zotin Gerveni. Ishte drejtë. Asnjëherë tjetër në studio. Apo mirë, po një herë jam marrë me dedin unë, s'është se u mora 2 herë. Dhe aty në studion tuaj tani, aty kanë janë njerëz të cilët po flasin jashtë termave. Për shkak tani mendohet që negociatorët e parë me negociatorët e dytë duhet jenë së bashku që të ndajnë detin. Kjo është e lahtarshme. Po e lahtarshme është dajo. Ky është problemi malë, da tani ne ndajnë qështën e detit. Më falë, më falë. Nuk janë amin që janë ekspertë shëtë shqiptarë.